drejtuesit e kompanive shtetërore, doganierët dhe mjekët. Këta janë tre kategoritë punojësve të administratës civile që marrin më tepër rrëshfete. Të paktën kështu konfirmon një studim i kryer së fundmi nga Organizata për Bashkëpunim dhe Zhvillim Ekonomik. Në studim ku nuk mungon as vendi ynë, tregohen edhe të dhëna mjaft interesante se si korporatat e mëdha ndërkombëtare përdorin korrupsionin për të siguruar kontrata fitimprurëse. Në të shfaqen me detaje se si jepen rrëshfetet, ku dhe kujt i jepen, kush i ofron dhe kush i pranon ato. Në studim merren në analizë 427 raste korrupsioni, të gjykuar nga viti 1999 deri në vitin 2014, dhe ndonë se nuk mund të jetë ngushëlluese për Shqiprin, pasi në studim vërtetohet se korrupsioni është po aq i pranishëm edhe në vendet e zhvilluara, sa edhe në vendet e varfra. Kështu Shqipëria renditet në listën e vendeve me zyrtar të korruptuar bashkë me SBA-n, Gjermaninë, Italinë, Francën, Mbretërinë e Bashkuar, por edhe shumë vende të rajonit si Maqedonia, Kroacia, Mali, Zi, Bullgaria, Serbia e të tjerë. Madje ajo që bie në syr se gati 2/3 e rrëshfeteve u janë dhënë zyrtarëve të vendeve që renditen në krye të indeksit të zhvillimit njerëzor, gjithashtu vihet re se kompanitë më dha shumë kombëshe janë më të gatshme për të dhënë rrëshfete në këmbim të favoreve krahasuar me bizneset e vogla dhe të mesme. Nga ana tjetër, rreth 60% e rasteve kanë ndodhur në 4 sektor, në ato të minierave, të ndërtimit, transportit dhe informacionin e komunikimit. Dhe në shumicën e rasteve edhe drejtuesit më të lartë të kompanive kanë qenë në dieni që po jepe i një rrëshfet. Në top listën e punojësve që pranojnë rrëshfete janë drejtuesit e kompanive shtetërore. Në 27% të rasteve të ndjekur nga doganierët me 11% të rasteve dhe mjekët me 7% të rasteve. Nga shifrat duket se edhe Shqipëria i ka qëndruar trendit botëror, pasi këto janë edhe sektorët e kategoritë të cilat akuzohen më tepër për korrupsion në vendin tonë. Gjithsej, në të gjitha rastet e marra në shqyrtim në këto 15 vjet, shumat që kanë qarkulluar kanë arritur në 3 miliard dollar. Rrëshfeti më i madh që është dhënë ka qenë 1.4 miliard dollar, ndërsa më i vogli vetëm 14 dollar. Mesatarisht, rrëshfetet e kërkuara ose të dhëna kanë përbërë 10% të shumës totale të kontratës së përfituar nga kompania. Në vend të parë qëndron sektori minierave, ku kjo përqindje shkon në 21%.